Gjatë vizitës së tij për rikonstruksionin e shkollës nënvjeçare Ahmet Gashi, kreu i bashkisë Lulzim Basha ka hedhur akuza ndaj kryeministrit Edi Rama, duke deklaruar se ky i fundit ka bllokuar punët e bashkisë së Tiranës, duke paralizuar kështu të gjitha investimet në kryeqytet. Sipas kreut të demokratëve, Rama është i vetmi kryeministër që po ndëshkon qytetarët e Tiranës duke ngrirë projektet e bashkisë. Edi Rama ka vendosur një blokadë të paparë, të padëgjuar ndonjëherë. Atë që se ka bërë as një kryeministër në historinë e Shqipërisë, as Fatos Nano, as Ali Berisha, as Aleksander Meksi, as Paneli Majko, madje as Ilir Meta, por kur më parë, një kryeministër nuk ka arritur nivele të tilla pa përgjegjshmërie dhe mlefi që të ndëshkoj kolektivisht një qytet tërë për shkak të obsesioneve të veta politike. Kryebashkiaku Lulzim Basha theksoi se arsye sepse kryeministri i ka shpallur luftë të hapur projekteve të bashkisë, e ka burimin tek urrëtia dhe mlefi i Edi Ramës përkundër qytetarëve të Tiranës. Ka bllokuar bulevardin e Tiranës, ka bllokuar terminalin multimodal të pasagjerëve. Ndërkohë që asnjë nga këto projekte nuk janë Lulzim Bashës, kur ka qenë kryebashkiak ka marr fonde nga qeveria qendrore. I ka marr, po si ka marr ai, i ka marr qyteti. Këto projekte vazhdojnë të mbeten të bllokuara nga një njerëz i papërgjegjshëm. Hakmarrës ndaj qytetit Tiranës, ndaj qytetarëve të Tiranës. Në përfundim të fjalës së tij, Basha tha se investimi për rikonstruktimin e shkollës Ahmet Gashi është afro 3 milion dollar dhe i përgjigjet nevojave të 1000 fëmijëve.